atë ditë nuk kanë qenë fëmijë në shkollë. Kanë ndodhur natën kjo, tërmeti. Se mund të keshin kaluar një tmerr të madh fëmijët edhe ngel ke për tani jetën. Lajmi për dëmtimin e shkollës e morën vesh shumë shpejt, rreth orës 5 të mëngjesit të ditës së rënë tërmetis të 6 nëntorit, dhe me njëherë shkova për të parë gjendjen, pash dëmtime të jashtëzakonshme, e cila nuk ishte e mundur për të vazhduar mësimin. Tërmetin, gjithë ishim të frikësuar dhe akoma vazhdon ajo frikë pasi tërmeti akoma nuk ka pushuar. Shpresojmë që gjithçka të marrë fund, edhe shkolla të bëhet përsëri nga e para. Përshëndetje e mirëdita. Përshëndetje. I hope you are all doing fine. And the confinement is not too hard on you all. Besoj që të jeni të gjithë mirë dhe që karantina të mos jetë shumë e vështirë për ju. Welcome to this signature ceremony. I have the pleasure to have here with me the UNDP representative to Albania, Limya Eltayeb, the State Minister for Reconstruction, Mr. Arben Ahmetaj, and the Deputy Minister for Education, Mr. Oltion Rrumbullaku. Welcome. Mirë se keni ardhur në këtë ceremoni në Shqipëri. Kam kënaqësinë që në formë virtuale të kem të pranishëm në këtë ceremoni përfaqësuesen rezidente të Këtit në Shqipëri, zonjën Limya Eltayeb, Ministrin e Shtetit për Rindërtimin, zotin Arben Ahmetaj, si edhe zëvendës Ministrin e Arsimit, zotin Oltion Rrumbullaku. Mirë se keni ardhur. As you know, today we are going to sign the first contract for 15 million euro of the EU for School program. And this is the first concrete delivery out of the EU support following the tragic earthquake of the 26th of November last year. Ne jemi këtu në mënyrë që sot të nënshkruajmë kontratën e parë të kësaj marrëveshje, pra e cila vjen në formën e 115 milion eurove për këtë program që ka të bëjë për BE-n për shkolla. Pra është pikërisht ajo fjalë e mbajtur nga ana jon, nga ana e BE-s, që dham pra pas tërmetit tragjik të datës 26 nëntor. The Union has been together with its member states close to Albania since day one, on the ground with the EU civil protection mechanism. Bashkimi Europian ka qëndruar në përkrah Shqipërisë që prej momentit të parë, që prej ditës së parë për atë tërmeti, ne kemi qenë në terren me anën e mekanizmit të BE-s për mbrojtjen civile, pra jo vetëm BE-ja, por edhe shtetet anëtare. In a second phase, we have planned together with our partners the long-term economic recovery, and we have therefore decided to convene a donor conference in Brussels on the 17th of February. Dhe ashtu së bashku me partnerët, ne menduam që sy të hidhnim drejt së ardhmes për të menduar pra për rindërtimin dhe për rimëkëmbjen ekonomike dhe afatgjatë të Shqipërisë. Për këtë arsye, u vendos që të organizohej konferenca e madhe ndërkombëtare e donatorëve në Bruksel në datën 17 shkurt. And in that context, the European Commission made a very important pledge of 150 million euro for the reconstruction in Albania. Dhe në atë moment, Komisioni Evropian bëri një premtim shumë të rëndësishëm në anën e Shqipërisë 115 milion euro për të mbështetur Shqipërinë rindërtimin pra të vendit. Today we move from a pledge to reality and we sign the EU for School program contract for the first 15 out of the 115 million pledged by the European Commission. Ndërkohë që ne sot pra jemi këtu të nënshkruar këtë kontratë të parë për programin BE-ja për shkollat dhe ky program sot pra për shifrën 15 milion euro që janë 15 milion euro të para nga shifra 115 milion që u premtua në konferencën e donatorëve në Bruksel. This program, the EU for School, will be implemented, and we are happy that this will be the case, by UNDP. Program do të vihet në zbatim dhe jemi të kënaqur shumë për këtë gjë, pra që do të vihet në zbatim nga Këti në Shqipëri. Of course, in close cooperation
with the relevant authority of the Albanian government and the local community involved. Natyrisht kjo do të bëhet në bashkëpunim me autoritetet në Shqipëri, pra me qeverinë e Shqipërisë, si dhe me autoritetet vendore në zonat e caktuara. This first part of the Youth School for program will cover the first 22 priority schools in 5 regions of Albania, in Durrës, in Kavaje, in Kamec, in Kruja, and in Kurbin. Pikërisht, pra kjo pjesë e parë do të ndihmojë 22 shkollat me përparësi apo prioritare në 5 zona të vendit. Dhe këto zona janë Durrësi, Kavaja, Kamza, Kruja dhe Kurbini. The schools are kindergartner, 9 years school, high school, joint school, professional schools, and this program will benefit 7,500 children and teenagers, and of course their family as well. Dhe në anën e këtij programi do të jetë mundur që të ndihmohen pra kopshte, shkolla nëntëvjeçare, shkolla të mesme, shkolla fillore, po ashtu edhe shkolla profesionale. Në total, shifra e fëmijëve dhe e adoleshentëve që do të ndihmohen do të jetë 7.500 në zonat e prekura nga tërmeti, po jo vetëm fëmijët, por edhe familjet e tyre. I'm very pleased to start this program because building back schools means restoring hope, means getting back to normal, means resilience and confidence in the future. Jam vërtet shumë i kënaqur që ne arritëm pra ta bëjmë këtë gjë dhe do të vazhdojmë ta bëjmë këtë në të ardhmen. Pasi duke rindërtuar shkollat, kjo gjë sjell shpresë, edhe shpresa restauron edhe sjell edhe atë ndjesi që jeta do të kthehet në normalitet, po ashtu edhe besimin pra tek e ardhmja. This school will be rebuilt, implementing the highest international standards in this sector. Dhe shkolla do të rindërtohen duke ndjekur standardet më të larta ndërkombëtare në këtë sektor. But this is not all. Yesterday, the European Union Council has agreed on the revision of its budget, has confirmed the other 100 million euro allocated to Albania as pledged by the European Commission President on the 17th of February. Jo vetëm kaq, dje në fakt ka qenë Këshilli i BE-s i cili bëri rishikimin e buxhetit të Bashkimit Europian për vitin 2020, duke rikonfirmuar pra atë shifër atë cilën e premtoi Komisioni Evropian në datën 17 shkurt të këtij viti, pra pjesën e mbetur 100 milion euro. So despite the coronavirus crisis in which we are, the European Union has confirmed its pledge and has delivered its pledge of the additional 100 million euro, and this shows the solidarity that the European Union has with Albania, and the EU continue to stand with Albania in this difficult period of coronavirus and reconstruction following the earthquake. Dhe pikërisht pra pavarësisht kësaj periudhe të vështirë që ne po kalojmë me koronavirusin, Bashkimi Europian ka mundur të rikonfirmojë këtë shifër, pra atë premtim që u bë prej 150 milion eurosh në datën 17 shkurt. Kështu që edhe 100 milion që përveç 15 milion që të cilën ne do nënshkruajmë sot është rikonfirmuar, kështu që ne po vazhdojmë të tregojmë solidaritetin ton me Shqipërinë dhe po ashtu ne do të vazhdojmë të qëndrojmë në krah Shqipërisë në këto momente të vështira të koronavirusit, por edhe me vështirësinë e Shqipërisë për rindërtimin pas tërmetit tragjik të nëntorit të vitit të shkuar. With this 100 million euro, we will continue to implement the Youth for School program in all the other areas affected by the earthquake, including Tirana, and we will also focus on the restoration of cultural heritage sites in close coordination with the Ministry for State Reconstruction. Dhe ne do të vazhdojmë pra pikërisht me zbatimin e këtij programit BE-ja për shkollat, dhe zbatimi i tij do të vazhdojë edhe në zona të tjera përveç atyre që unë tashmë përmenda, duke përfshirë këtu Tiranën si edhe pjesë të tjera të Shqipërisë që janë prekur nga tërmeti.
përveç rindërtimit të shkollave, ne do të fokusohemi, do të përqendrohemi edhe tek restaurimi i atyre zonave ose vendeve pra të trashëgimisë kulturore në Shqipëri në bashkëpunim të ngushtë me ministrin e shtetit për rindërtimin. Now, before the signature of a contract, it's my pleasure to ask Limya Eltayeb on behalf of UNDP to step in and say a few words on this joint adventure. Limya, please. Dhe tani, përpara se ne të kalojmë në fakt në nënshkrimi i kësaj kontrate, kam kënaqësinë që fjalën t'ia kaloj përfaqësuesës së Këtë në Shqipëri, zonjës Limya Eltayeb. Dear Dita, everyone. Thank you, Ambassador, ministers, for this occasion. I want to start by congratulating the government of Albania and the people of Albania on how they are managing the coronavirus pandemic, and to salute those working on the front line, but also those staying at home and doing their part. Faleminderit i nderuar zoti ambasador, i nderuar ministër, i nderuar zoti zëvendësministër. Më lejoni që fjalën time të filloj duke përgëzuar qytetarët e Shqipërisë dhe qeverinë e Shqipërisë për mënyrën se si po menaxhohet pandemia e koronavirusit. Dëshiroj në fakt që në mënyrë të veçantë të përshëndes të gjithë ata që po punojnë në vijën e parë të rrezikut, si edhe të gjithë ju që qëndroni në shtëpi dhe me anën e kësaj ju po bëni pjesën tuaj për të ecur përpara. We did not know when we were preparing the recovery plans after the November earthquake that another challenge was around the corner. However, now the time has come to start rebuilding post-earthquake and to start planning post-coronavirus. Ne nuk e dinim në fakt pas tërmetit të nëntorit, kur po përgatisim planet për rimëkëmbjen dhe rindërtimin, që do të kishim edhe një sfidë tjetër shpejt në të ardhmen. Megjithatë, tashmë ka ardhur koha që të fillohet pra rindërtimi me fazën e pas tërmetit dhe po ashtu edhe me planifikimin për fazën e pas koronavirusit. So today for me is a very happy day because the EU and UNDP have decided to commence with support to schools, support to children, support to the new generation. This is an investment in the future of Albania. Unë jam shumë e kënaqur sot për që jemi këtu për të nënshkruar këtë iniciativë ndërmjet Bashkimit Europian dhe Këtë-it dhe që kjo do të fillojë me anën e mbështetjes për shkollat, pra mbështetje që ushton fëmijëve brezit të ri, një hap ky shumë i rëndësishëm pasi në vetvete është investim për të ardhmen e Shqipërisë. Who better than the girls and boys, young adults, teachers, their parents, and their families to be at the forefront of rebuilding Albania? E kush më mirë se sa vajzat dhe djemt të rinj të Shqipërisë, mësuesit e tyre, por po ashtu edhe prindrit, familjarët, kush më mirë se ata pra që të jenë pikë së pari në përpjekjet për rimëkëmbjen dhe rindërtimin e Shqipërisë. Together, the government of Albania, the EU, and UNDP will translate all the promises made in Brussels into tangible support to the education system, one of the most earthquake-affected sectors on November 26. Së bashku, qeveria e Shqipërisë, Bashkimi Europian dhe Këtë do t'i përkthejnë ato premtime që u bën në konferencën e donatorëve në Bruksel në mbështetje të prekshme për sistemin arsimor të Shqipërisë, që në fakt në vetvete është një nga sektorët më të prekur nga tërmeti i tmerrshëm i datës 26 nëntor. Quality education goes to the heart of the Sustainable Development Goals, the SDGs. This action will directly benefit 7,500 children, as well as all of the neighborhoods which they serve. Dhe në fakt një arsim cilësor është shumë i rëndësishëm edhe sa u përket objektivave të zhvillimit të qëndrueshëm. Pikërisht kjo lloj pune në anën e saj në mënyrë të drejtë për drejtë, siç u tha, do të përfitojnë 7.500 fëmijë pra ose adoleshentë që shkojnë në shkolla, por edhe të gjithë të tjerët në ato lagje në zona në të cilat ata banojnë. I thank the government of Albania and EU for the trust placed in UNDP. We are a proud partner with you based on long-term experience, both in Albania and globally,
when it comes to recovery, rehabilitation, and socio-economic development. Dëshiroj të falenderoj qeverinë e Shqipërisë dhe Bashkimin Europian për besimin që na kanë treguar pra ne dhe që kanë vënë tek ne si PNUD. Jemi krenar që të jemi partner me ju, kjo edhe në bazë të përvojës sonë të shkuarën, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në zona të tjera të globit, sidomos sa i përket rehabilitimit dhe zhvillimit shoqëror dhe ekonomik të vendeve. We will deploy the Build Back Better approach, BBB, which will offer us an opportunity to rebuild stronger and safer. This is the only way to make sure that development gains are not eroded by future disasters. Ne do të përdorim atë qasje që njihet si qasja e rindërtimit edhe më mirë. Pra, është një qasje me anën e së cilës ne dëshirojmë që të përdorim këtë mundësi për të rindërtuar këto zona në mënyrë më të fortë e më të sigurt, pasi është vetmja mënyrë se si përfitimet që vijnë nga zhvillimi nuk do të mund të çohen kot apo edhe të zhbëhen në të ardhmen nga fatkeqësi natyrore. We will also build back together, which means we see and foresee cooperation with local governments, communities, public institutions, while mobilizing local communities and upholding transparency and integrity. Në anën e kësaj qasje, rindërtimin ne do ta bëjmë së bashku, duke parashikuar këtu bashkëpunimin me qeverisjen vendore, me komunitetet e institucionet publike, si edhe duke mobilizuar komunitetet e ndryshme dhe duke treguar transparencë dhe integritet. Finally, but also most importantly for me, the Leave No One Behind hashtag will be entwined in everything we do. We will reach out to marginalized communities, whether they are children with disabilities or people with disabilities or Roma or others, and make them our first priority. Dhe së fundi, por në fakt për mua edhe gjëja më e rëndësishme është që hashtag-u që njihet si Leave No One Behind apo nuk do të lëm askënd pas, do të jetë pjesë shumë e rëndësishme e kësaj pune që do të bëhet duke arritur të komunitetet e marginalizuara, fëmijët, personat me aftësi të kufizuara, komunitetet rome e të tjerë, duke i kthyer ata në përparësinë tonë kryesore. We are confident of the success we will achieve together thanks to the cooperation with our partners, the EU delegation in Albania, the State Ministry of Reconstruction, the Ministry of Education, Youth and Sports, and the municipalities. Jemi besimplot që do të kemi sukses kjo në sajt të bashkëpunimit me partnerët tanë, me delegacionin e Bashkimit Europian në Shqipëri, me Ministrinë e Shtetit për Rindërtimin dhe Ministrinë e Arsimit, Sporteve dhe Rinisë, si edhe me të gjitha bashkitë në zonat e prekura. We collective together with Albania and are ready to rebuild post-earthquake and post-coronavirus. Faleminderit shumë. Krah Shqipërisë në mënyrë të përbashkët dhe jemi gati që të rindërtojmë pra dhe të ndihmojmë Shqipërinë jo vetëm pas tërmetit, por edhe pas koronavirusit. Thank you, Limya, for your words and for our cooperation. I will now pass the floor to the Minister of State for Reconstruction. It's my pleasure to invite Minister Arben Ahmetaj to take the floor. Minister. Faleminderit Limya, faleminderit për fjalët e ngrohta për bashkëpunimin që ne kemi pasur dhe tani me të lajësi fjalën ja kaloj Ministrit të Shtetit për Rindërtimin, Zotit Arben Ahmetaj. Zoti Ahmetaj, fjala për ju. Faleminderit Ambasador, faleminderit për mbajtjen e premtimit të datës 17 shkurt që Bashkimi Europian i akordoi Shqipërisë 115 milion euro për rindërtimin pas tërmetit të nëntorit të vitit të kaluar. Sot ju së bashku me UNDP-n që gjej sërish rastin ta falenderoj për bashkëpunimin e ngushtë që kemi pasur të treja apo të katërta palët, po e marrë qeverinë në njërën anë dhe komisionin në anën tjetër së bashku me UNDP-n. Sot ne i bëjmë fjalët e shkurtit i bëjmë realitet. Nëse do vazhdosh me përkthimin, besoj se ju do
kenë nevojë për përkthim. Ndërkohë, dua të theksoj që lista e shkollave që Bashkimi Europian në ndërtimin e komisionit, delegacionit në Shqipëri të Ambasadorit Soreca, është punuar me kujdes së bashku me Ministrinë e Arsimit, së bashku me bashkit në zonat ku do të ndërtohet. Janë 22 shkolla, janë 7500 nxënës dhe nxënëse që përfitojnë nga rindërtimi i shkollave në 5 zonat që u përmendën dhe nga Ambasadori. Ne do të ndërtojmë dhe rikonstruksojmë së bashku 103 shkolla të dëmtuara. Dhe sot një pjesë e mirë e shkollave janë në një proces prokurimi nga ana e Fondit Shqiptar të Zhvillimit dhe Bashkisë së Tiranës, e ndërkohë me këtë firmosje i shtohen edhe 22 shkolla të tjera në një proces rindërtimi me UNDP-n, me donacionin, me grantin që Bashkimi Europian, që Komisioni Europian i ka akorduar Shqipërisë. Kjo tregon që ne nuk jemi vetëm, dhe në një kohë të vështirë siç është kriza e koronavirus, ne nuk jemi vetëm. Bashkimi Europian dhe donatorët e tjerë janë sërish me ne. Për të gjithë ata që mund të kenë pasur një dilemë apo dyshim që a do të vazhdojë rindërtimi apo jo, a do të vazhdojë Bashkimi Europian, Komisioni Europian ta mbajë fjalën për ato 115 milion euro grant që do të jepte. Ja pra, shikojeni sot është 15 milion i parë që do të shkojë në rindërtimin e shkollave. Dje Bashkimi Europian nëpërmjet parlamentit dhe strukturave ka aprovuar buxhetin për 100 milion eurosh po për rindërtimin për Shqipërinë, dhe me ato 100 milion euro së bashku me Bashkimin Europian do të rindërtojmë një pjesë shumë të mirë të shkollave, pra të ngelura për të përfshirë në programin e rindërtimit, dhe gjithashtu edhe sajte apo objekte të trashëgimisë kulturore. Në emër të qeverisë dua të ndaj me qytetarët që motoja ju nuk jeni vetëm nuk është një klishe, por është një qëllim dhe do të bëhet një realitet i qeverisë shqiptare për ju së bashku me donatorët. Gjej rastin të falenderoj Bashkimin Europian, Komisionin, po dua të falenderoj në mënyrë specifike Ambasadorin Soreca, që e kam parë vetë dhe në ato momente të konferencës së donatorëve, që gëzonte së bashku me qeverinë shqiptare për atë mbështetje që po merrte Republika e Shqipërisë, qytetarët e Shqipërisë nga donatorët e gjithë globit. Gjithashtu dua të falenderoj edhe përfaqësuesen e UNDP-së Limya Eltayeb për bashkëpunimin, dhe jam i bindur që së bashku në partneritet do në kohë rekord ndërtojmë shkollat në mënyrë që nxënësit të jenë në kohë në klasat e tyre të ndërtuara më mirë, më të sigurta dhe më të forta. Faleminderit. Thank you very much, Minister, for your words. Very appreciated. We are in this together since day one, and we will continue to work together for the benefit of the Albanian people as a whole. Faleminderit shumë nderuar zoti ministër, faleminderit për fjalën që ju na dha. Është vërtet ajo që thatë, që nuk jeni vetëm. Ne jemi së bashku në këtë përpjekje dhe kemi qenë bashkë që prej ditës së parë, dhe do të vazhdojmë të ta bëjmë këtë gjë. Pikë së pari e mbi të gjitha për qytetarët e Shqipërisë për të ardhur atyre në ndjenjë. Now I would like to invite the Deputy Minister for Education, Mr. Rrumbullaku, to say a few words. Dhe tani kam dhënë fjalën tek Arsimit Rrumbullaku për fjalën e tij. Nderuar Ambasador Soreca, nderuar përfaqësuesja e UNDP-së Limya Eltayeb, nderuar Ministri Ahmetaj, në emër të Ministrit Shahinin me lejonit të shpreh falënderimin për angazhimin
me Bashkimit Europian për ndihmuar Shqipërinë në procesin e rimërkëmbjes pas tërmetit të 26 nëntorit, nëpërmjet alokimit të shumës që ju thatë, e cila një pjesë do të përdoret për ndërtimin dhe riparimin e objekteve shkollore në zonat e dëmtuara. Patjetër që mbi 300 shkolla kishin dëmtime të pjesshme apo të mëdha nga tërmeti dhe çdo sistem arsimor në kushtet e Shqipërisë do të kishte shumë të vështirë ta zgjidhte këtë situatë në kohë të përshtatshme. Nga ana tjetër, sot jemi në një situatë edhe më problematike për shkak të koronavirusit, por sistemi arsimor, mësuesit, të gjithë kanë treguar që klasat janë tashmë në çdo shtëpi, angazhimi është shumë i madh në të gjithë stafin arsimor, në të gjithë mësuesit, nxënësit dhe prindrit për ta tejkaluar këtë situatë. Kjo po shërben edhe më shumë për të kuptuar rëndësinë e shkollës, rëndësinë e arsimit në zhvillimin e brezit të ri. Patjetër do të jetë shumë më mirë në vitin e ardhshëm, kur shumë shkolla edhe nga ky financimi Bashkimit Europian do të realizohen, edhe shkolla të tjera të cilat po bëhen në Bashkinë e Tiranës apo nëpërmjet fondit shqiptar të zhvillimit. Patjetër një pjesë e rëndësishme e këtyre shkollave në fakt janë në zonat rurale dhe shumë nga këto objekte shkollore do të shërbejnë si qendra kryesore të komuniteteve përkatëse, ku në këto komunitete mund të reflektohen më mirë edhe rëndësia e drejtave të njeriut, edhe ndihma për komunitetet e marginalizuara, pra edhe vlerat të tjera të rëndësishme temi europiane ose të Kombeve të Bashkuara. Kështu që ne vitin tjetër do të kemi këto shkolla të reja, do t'i rikthehemi normalitetit dhe shpresojmë që ky normalitet ta tejkalojë sa më mirë situatën e vështirë të krijuar këto muaj të fundit si nga tërmeti ashtu edhe nga koronavirusi. Faleminderit edhe një herë për mbështetjen e Shqipërisë në tejkalimin e kësaj situate të fatkeqësisë natyrore dhe faleminderit që na treguat që nuk jemi vetë. Thank you very much, Deputy Minister, for your words. And now I would like to invite Limya to sign together with me the contract in this very moment. Faleminderit zoti zëvendës ministër, dhe tani ftoj Limyan që së bashku me mua të nënshkruajmë këtë kontratë pra për programin BE për shkollat. Faleminderit ambasador, faleminderit Limya. Faleminderit. Faleminderit shumë to all of you. It's an honor of being able to help the Albanian people, the Albanian children and teenagers in this way. Faleminderit të gjithëve, në fakt është nder që kemi mundësinë dhe që unë kam mundësinë që të ndihmojmë praktikisht qytetarët e Shqipërisë, po mbi të gjitha fëmijët dhe adoleshentët shqiptarë. And I'm extremely proud on behalf of the European Union to be able to keep the promise and deliver it today. This is the beginning of a moment of reconstruction for a country suffered so much last November. Në fakt jam vërtet tejet krenar, skajshmërisht krenar që në emër të Bashkimit Europian unë dhe me anën e këtij nënshkrimi pra po ju them të gjithë sot që ne po e mbajmë premtimin e bërë në datën 17 shkurt. Dhe sot pra është dhe fillimi i të gjitha kësaj përpjekje të rindërtimit për qytetarët e Shqipërisë, të cilët në fakt kanë kaluar kaq shumë që prej atij tërmeti. My last words are therefore for those families that I'm aware are still living in tents in this particular difficult moment of confinement. And I think in particular to those children that soon will be able to go back in their renovated schools, thanks also to this program. Dhe për këtë arsye dëshiroj që në mënyrë të veçantë të drejtohem në familjeve të cilat vazhdojnë që të jetojnë në çadra pas atij tërmeti pra të tmerrshëm të nëntorit të vitit të shkuar, sepse e kuptojnë vështirësinë në të cilën ju jeni aq më tepër në këto momente të vështira izolimi. Dhe dëshiroj të them fëmijëve pra të rinjve, adoleshentëve, veçanërisht ju që
së shpejti ju do të jeni në gjendje që të riktheheni në shkollat tuaja, të cilat do të jenë rinovuar e rindërtuar me anën e kësaj ndihme të fondeve. Faleminderit shumë të viçte and miropafshim. Faleminderit. Thank you. Miropafshim.